Drama shënon kulmin e degradimit të organizatës kriminale, por edhe të poshtrimit të shoqërisë shqiptare. Ka vepruar si një organizatë mirëfillt kriminale. Kjo faktohet katërcifrisht nga sa vjon më poshtë. 1. Qeveria Rama ka vepruar si një organizatë kriminale sepse antarët e saj në bashkëpunim njëri me tjetrin dhe me vetdije të plot për të hapur rrugën mega aferës së djegësave kanë shkelmuar strategjinë më pashme me trajtimit të mbetjeve të vendit me lënd fill të financuar për hartimin e saj miliona euro nga bashkimi Europian dhe kanë kaluar në strategjin e djegësave me të cilët mund të digjeshin plerat e Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë të marra së bashku. 2. Qeveria Shqiptare me në krye Edi Ramën ka vepruar si një organizatë kriminale sepse me vendime zyrtare në kundërshtim me ligjet e vendit dhe marrëveshjen stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian, ka përjashtuar garën e hapur në prokurimin publik të dy prej djegësave dhe dhënjen me koncesion të të tretit, një aferë që si pas logaritjeve më të fundit arrin shifrat 720 milion euro. Vetëm për prokurimin me negociata të mbyllura për djegësin e Elbasanit, Edi Rama, Angela Gaci, mlodhën në mënyrë të rrufeshme 17 firma në 24 orë nga ministrat dhe agjensit e tjera të qeverisë. 3. Qeveria më në krye Edi Ramën funksionoi si organizatë kriminale sepse ka përzgjedhur në kundërshtim me ligjin për të tre objektet, Elbasan, Fir, Tiran, të njëjtën kompani pa asnjë eksperiencë në fushën e mbetjeve siç kërkon ligji. 4. Edi Rama dhe Angela Gaci, si krerë të kësaj organizate kriminale, kanë firmosur me negociata të mbyllura kontratën për këtë me këtë kompani, pasi drejtori Agjensisë Prokurimeve Publike Eduard Ahmeti me shkresë zyrtare ka kundërshtuar në mënyrë të prerë me shkrim firmosjen e kontratës me negociata të mbyllura dhe ka informuar se negociata e mbyllur nuk lejohet nga ligji shqiptar. 5. Edi Rama dhe Angela Gaci, si krerë të kësaj organizate kriminale, në kundërshtim me çdo ligj të këtij vendi, kanë firmosur për dhënien e bonusit 8% kompanisë e cila nuk ekzistonte askund dhe që u themelue vetëm 8 muaj më vonë, një ditë përpara se të shpallej fituese e koncesionit të tyre për Tiranën. Ata kanë firmosur këtë vendim në kundërshtim me çdo ligj dhe çdo parim dhe pasi janë njoftuar me shkrim nga ministra të qeverisë se kompania që i akreditohej bonusi nuk ekzistonte. 6. Krerët e kësaj organizate kriminale dhe në veçanti Edi Rama dhe Arben Ahmetaj, për të realizuar veprën e tyre të vjedhjes së qindra milion eurove, taks paguësve shqiptar në kundërshtim flagrant me ligjin, morën parat e fondit të emergjencës së Këshillit Ministrave dhe i disbursuan për blerjen e incineratorëve në Ministrinë e Mjedisit, e cila nuk dispononte asnjë qindark në buxhetin e saj për këto blerje. Rikujtoj këtu se
këto fonde me ligj janë të destinuara për ndihmën e banorëve të zonave të fatkeqësive natyrore. Kështu, banorët e Shkodrës dhe zonat e tjera të përmbytura nuk morën dot asnjë qindark nga këto fonde, sepse ato i glabruoi sipërmarrja e Edi Rams dhe antarëve të tjerë të organizatës kriminale Qeveri, që quhet Djeksa Tiran Elbasan Fir. 7. Kjo është një organizatë kriminale, sepse për t'i dhënë tendrin kompanisë Rama Veliaj, ky i fundit në dhunim flagrant të ligjit ka falsifikuar vendimet të Këshillit Bashkiak dhe Këshillit të Qarkut, duke firmosur vetë në emër të kryetarëve të këtyre këshillave pa i mbledhur ato. 8. Afera e djegësave është afera organizatës kriminale që quhet Qeveri Shqiptare, sepse prej 6 vitesh në kundërshtim flagrant me kontratën, Erjon Veliaj dhe Edi Rama u marrin për ndërmarrjen e tyre 29 euro për ton pleh të depozituar në shar, nga vetëm 11 euro për ton që duhet të marrin në përputhje me kontratën. Në këtë mënyrë, ata fusin paqësisht dhe kriminalisht 18 euro për ton në xhepat e tyre nga aparatet taksëpaguesve të Tiranës dhe Durrësit. 9. Qeveria Shqiptare është një organizatë kriminale, sepse Edi Rama dhe antarët e tjerë të kësaj organizate kanë firmosur një kontratë e cila vjen në kundërshtim flagrant me kodin civil. Dhe çdo ligj apo interes të qytetarëve të këtij vendi, kontrata shpreh dhe garanton vetëm interesat e organizatës kriminale, antarëve të saj që e kanë miratuar dhe firmosur atë në të gjitha nivelet e kësaj organizate. Kjo kontratë është unike në botë, mbasi në nenin 30.1 të saj, apo nenin e pamundësisë të heqjes dorë nga kontrata, ajo sankcionon. Asnjë dispozitë e kësaj kontrate nuk bën të mundur tërheqjen e palëve nga kontrata. Dështimi i së cilës palë për të përmbushur detyrimet e kësaj kontrate nuk do të interpretohet asnjëherë si tërheqje nga kontrata apo heqje dorë nga të drejtat apo detyrimet që rrjedhin nga ajo. Kontrata e inkineratorit të Elbasanit Fletoria Zyrtare viti 2014, numri 202, faqe 121, faqe 121 e kësaj fletorie. Për qytetarët do lexoj dhe një herë këtë nen të pashembullt në historinë e kontratave. Si pas këti neni, asnjë dispozitë e kësaj kontrate nuk bën të mundur tërheqjen e palëve nga kontrata, dështimi se cilës palë për të përmbushur detyrimet e kësaj kontrate nuk do të interpretohet asnjëherë si tërheqje nga kontrata apo heqje dorë nga të drejtat apo detyrimet që rrjedhin nga ajo. Kjo është kontrata tip e inkineratorit të Elbasanit.